Shkruaj, rrogulla. Reklevis se nuk i përgjigjesh ti. Tani unë po them s'kam marrë, po të thej be. O mi tani le e çaj zgjasim kot. Nesër ke lekë, 50 euro. Po sigur. Ora ke 50 euro nesër, o vlla, shia Ja, ro ja, piu. kumarak atje ta mbyllim si tem se vari shilo. Zoti të merre me kozakun ai në valla. Po, gjuja ti kumarak se ti jap ty, më rëp shtëpi gjuja. Gjuja se ti çoj ty për kokë familjes ti çoj ty 50 euro nesër. Gjuja një avion, do të vdek familja gjuja se ti japun. Gjuja dhe Ai hajde. direkt. Gjuja. Jo, jo, dale, dale, i bie dy avion. Unë në kete gjuja, o kumarak se ti jap lekët Ja nesër. them 50 euro, se një avion O 25 vllai, euro. 50 euro ta po merr, një avion 50 euro do i çoj Në nesër. rregull, mirë, mirë kumarak, në rregull. Gjuja. Gjuja se ti çoj lekët, ore. Po vlla, unë po të them t'ja 50 euro kumarak nesër, po çka ke, po s'ke besim për 50 euro. Ore nuk mund si pyet edhe post video, o shoku. Ore, qa. Po vlla, mbylli live-in, vetëm mbylli gojën gjuja, të lutem, mbylli live-in. Hajde. Vendos ti valla se i bie të marrësh 25. Po vlla, Po po pra dy gjuja. avion na duhen që të vjen 50. ti. Jo, jo, Klevis. O Klevis, merr një, jo mua, merr një avion. Jo më. Një në ma një avion, hajde sille. Ej, o profe, për kokë djalit kam për t'ia dhënë, por s'të kam zënë Ore pe. nuk e vë në diskutim, apo dhe ky të marrë një avion është në rregull. Po, merr një avion dhe jam rregull, dhe mos trim të merren ajo ma jep. Në rregull. ma jep. E, do mjedhësh për Mi kozakun. ka gjuajtur. Po, jep ja ka gjuajtur kumara, kumara. lidhje. E ke, e ke nga mua. E ke. Mirë, hajde, hajde. Mbyllë, mbyllë kumara. E do tani ai se atë e ka Klevis. Mbyllë o vlla, o kumarak, mbyllë kam vlla. po. Prit ore, valla, prit se mua nuk më vjen, një se u Klevis. Ha, Çere kore, s'duron dot çere kore. Tregoj. Ti po mirë, po sa djali di do t'i jap sa. Shu e ka gjithmonë djali. E kena, valla, ti e kena. Partia. Edhe këti do t'ja marrësh. Ore po flet publik, Jo, po vllai, flet djali. Po jo, jo të dyve, jo, njëri, njëri. Tua karin pidh, o vlla. Njëri se ashtu e rritët shumë dozën, njëri o valla, se mos e rritët. Njëri o vlla, o vlla, do ja çosh o kumarak mbyllë live-in apo E vet një. Mbyllë më live-in një minutë, por dhe i ka hajde. E, po s'më dhe nesër 50 që kozak braçe. E, motën, ti e gjuja, po dau ti. Ti. Ti lor thashë. Ti goli ma të kush goli tjerë ma shtrus. Ore më vdek motra s'po i gole se zona B, o budalla, për kokë. Ore, a e ke, a jeni afër me njëri tjetrin? Jo mos se zona B, jepja burr. Jepa se zona B, budalla, jepja. Ore jepja, bota japi nga 50 kg buk, ky bën për 50 euro. Për një avion. Jepja, budalla. Jepa se të jap, sa zura peçunin, o debil, po jepja. Ha? Jepja se zura B, po them do të jap. Jo, jo, Ja ta shikojmë çfarë, se do zgjidhur kjo çështje. Po më thonë të gjithë lonjatët jo thonë, jo. Do t'ja japi kozaku. Po më mirë, Klevis me i lekët nesër, Jo, po jo, dhe të jo. shia. Kur ti marro, parti e kështu teti. O vlla, Ti nesër apo- që, o vlla. Çuna kolliten gjithmonë, prandaj tash nuk ti më mos ta që miu lekët, o vëlla. Tani, e, o profe, do lozim o vlla, apo do rrim do merrim. Çunat janë korrekt. Ti se këtë është mashtrus. Po nuk ti jep ky lekë, harroje. Unë më thonë të gjithë është mashtrus jo thonë. O profe, a ti kjo vlla im? Po. Ti e di. Si ti kjo? Tua lekë. Do veshti, ma plojmë këtu ti. O vlla, atë bëjmë ne i lojë. Qa loje, më jep lekë e parties me djali. Po qia motrën pidhe, o profesor jepja më po s'ka çfarë. Thuj Si ke t'jap te mua. profesori? Jo, jo, o I dha profesor. profesori, qa t'jap me Një profesori? minutë. Thuj i ke te mua nesër të vinë lekët, thuj dhe mos. Jo, jo, ti, lere profesori, profesori Po dha. ke ti ç'a bëj unë. Edhe gjithmonë, Thuj edhe e profe që çuna. lozim bëjmë. Nesër ti nis, ti nis kozakun La nesër. qani këta, japin gjithmonë. A do lozim o Klevis apo ti kjo shok? Vetëm kush i jep. O, o kozak, Klevisi po mbledh lekët që i kanë njerëzit, vlla se do Po, martojnë. Sula, faleminderit. Ta grumbulloj lekët. E, mos hap te si lekë, ti çfarë do martoj unë. Faleminderit për informacionin. Unë do ja jap. Ai lesh se vrikim fare çuna. Të lekët djali jo ka të drejtë o. Po ore. Miro Kozna, tani kaq e vështirë është të vesh te Western Union të kollitesh direkti. Po ku ka Emër mi vërtetë emër, në ra po një. ndodhi atë 10 kaq, mbaron filmi. Po nuk ka tani o Klevis, dje ishte e diel. Ku si ishte djel djel? Janë Dje, dje ishte. Mbyllur. Partie, po dje i sollët ju. E, të shtunën orë 6 mbyllen. O vlla, unë i nis na telefoni, nuk i nis na Western Unioni. I nis me telefon. Nuk të dërgon dy herë se mo që e mendjen atë. Fillove Mos ti më li të fundit, vlla. Të fundit mos më li. Mirë, hape lojën i fundit bën dënim. Lojë teke. Hape lë. Bra. Loj teke me dënim, çuni tash. Ora atë, o, o, kum, ata avionin o. O zemra. Pas tre lojave tha. Jam live, po nuk më qosh. Jo. Pa, vi unë klip të lekët, koza. Lere, lere, lere. Dali që i profesor, dali një sekundë Allah, se si e plekë. Ditu. Dale se do Ja, do ikim nesër, bra. Lere, ai po thana, po sa ku do merresh tani? Jo, jo, ti. Po çao, bra. Po ikim bra, valla, s'kena çejse në. Hajde për ti që Klevisi do të ta tasha, po deshe, se ky Klevisi ta i ka për malore një. Po, i të visi ta. Jo, t'ja lëm surprizë. Ape dorë, ape. Ape dorë, ape Apo po dorë. shkojmë atje mbrëmë, se po i zë burr. Do të nash Po të ta dasha, po më ka 50 euro borxh kozaku, po. Jo, jo, më mirë, s'më tha, është për kena jashtë, kena jashtë. Po çfarë të bëj unë? Bëj mu. Unë jam te puna aty te ta dasha. Për të orë që është? Jesi në pyet valla. Së në ti. Ej, Mi folëm mos flas me Kozakun se është mashtrus. Edhe intrigan, edhe ka borxhe shumë në TikTok. Po tasha, edhe këtë ma thema, burr, borxhe, borxhe ka dhe Amerika s'po kam. mo. Ankohen njerëzit. Ankohen njerëzit ju Borxhe merr. kemi, pas shishi, mo. Edhe thua jep. Po, po thonë të largojnë nënën. Se do tasha, po çfarë të bëmë, bëj, po çfarë nxjerr mamin tim, po çfarë Ej, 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 O pyet shir. ej. Shir. Tani ke që si e ka të marrë. O vlla, unë jam me ty tani duke bë muhabet, pse e fut mamin ti se? Ora, unë tashën e kam, siç kam plakën time, kam tashën. Po ti ishe në shtëpi e PI-s, tani do të vjen PI apo do ta fusë O, shumë. ore, dakord, ore, le tashën, tasha është plaka jonë. Tasha është plaka jonë. Ore, E, e nuk jam tu, zak po. fare, jam më e re se ty, ja. Më e re se ty, ja. Plakë si dhe plak ti ore, do zihesh keq ere. Iko shtimi. Tani, o profesor, do lozim apo do rrim të bëjmë gam gam? Merre këtë ti. Po hajde o lozim për mua. Pak paraqitu një herë, gollitu një herë, o djali, se s'ke dhënë lekët. Po kumarak, po seriozisht është për 50 euro zura be. Ti je vetëm të marrësh, po je edhe të japësh. Ora, Po ja ndaj se nuk më do të gol Kozaku mua. Mua mbi gol Kozaku. Po si të lek. e, po seriozisht ore, për 50 euro nuk e gjuajt ore. Po kumarak, po për 50 euro unë isha qirë motrën për ty, e, budalla. Vellafe. Jemi euro 50 euro se na çau prapë, bëjmë një lojë ta dënoj. O kara kurvë, ke marrë 1000 euro për 15 ditë. Po pusho. Kara kurvë, pusho. Regu, bishir. Po profesor, i ka një euro vlla. Shiku, është kara kurvë. Po është bishir. Po është bishiri ma. Ta do rritë shikarin me i me shmangë. Po ja shiko, o valla, se po presin njerëzit, po Po kemi. profesor, a do lozim në një lojë Po apo? ka dhënë lekët, o Nuk jam për lojë këta kozi, po i kemi një italian, los me në një pau pau. Ika, ika profe, ika, no. Ik për zotin. Ik, vlla, ik, se si e blek, vlla. ik. Qa për një euro lek nga Kozaku se la Se 300 ta kërkosh me lojë me dënim ti, va. Shumë më shumë si madh. Se ka të do lek. Po ka, do ai. Seriozisht e keni. ja. Po çfarë thua, çfarë seriozisht, më japi lekët. o. Po mirë, tani gola, gola. Ti, po ti të marri një popullin ti për budallaj. Po, Armando, Ti, më shpenzoi populli mua, më erdhi këtu. Do iki, o Klevis, se po e mbylla. Mirë, mirë, natë, Po e mbylla. mirë, vlla. Kumarak ika, natën. Iko. Natën, natën, Natën Klevis. natën, natën. Çuna dhe.